janë momentet kur policia ndërhyri në 4 të mëngjesit në Astir për të larguar banorët të cilëve do të shëmbeshin në shtëpit. Edhe pse protestuan prej afro 2 vitesh për të drejtën mbi pronën, Rion Velijaj u amohoi dhe i largoi me dhunë. Edhe në lagjen 5 maj u përsërit e njëta situatë dhe nuk munguan as ndërhyrjet me numër të madh policie të pajisur me skafanda dhe armatime. Në Liza, akuzoi kreun e inspektoriatit të territorit Tiran, Mariglen Qato, se i kishte thënë se nuk do të lejonte që të merrte asgjë. Dhe me kështë tërhequr zvarr, ju kam thënë se kam bërë ankesë, të paktën me linjë të marrë rrobat e trupit dhe lekë që kam brenda, ilaçet, rrobat e vdekjes që kam bërë ka vite. Vetë Mariglen Qato me ka thënë se ti s'do marrës asgjë, as shtëpi, as farki aty. Ti ke për të marrë vetëm leshtë. Në të dy rastet, ishte kryebashkiaku Velijaj që u mohoi marrëveshje sipas rregullave. Çuditërisht, këtë të njëjtën në mbledhjen e këshillit bashkiak, shprehet i lumtur se edhe 5 maj u zgjidh, madje flet edhe për vite jete që ju hoqën banorve. Po zemra mal që më në fund pas gjithë kësa histeria, të shikoja nën Lizën me drejtorin e IMT-s, do thotë që ne shqiptarët e pas kemi ndorë vetë, të prodhojmë dhe histerie, të theremi, të politizohemi për budalloqë. Njëri në rasin më të mirë jeton 100 vjetë, 3 vjetë janë 3% e jetës. Kusht i këthem pas? Ma njëri përgjithsi me që po flasim për gjitha politikanë përgjeshëm? Por pyetja mbetet, përse Rion Velijaj nuk u tregua mirëdashës dhe t'u ofronte zgjidhje banorve përpara se t'u shëmte shtëpit në sy të fëmijëve, apo përpara se t'i bënte banorët të shihnin se si shkërmoqej investimi prej vitesh? Do duhet sillemi si njerëz serioz. Dhe fillojmë i bëjmë llogari tjetrit.